Zhgënjimi im i parë. Pse? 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 Deri në atë moment të karrierës isha mësuar vetëm me trofe, nuk mund ta them, po kisha fituar në Girokastër, kisha fituar zërim i mirë dhe që ajo euforia e momentit që mendoja se një do kishte vetëm fitore dhe në blind audition nuk kalova dot. Ka qenë periudha kur mendoja se bo, nuk do merrem me muzikë. Këto gjëra si çdo, po jam i lumtur që s'u dorëzova. Nuk u dorëzova. Keep going. Qartë.